Se mund të flasim aktualisht si është situata e sigurisë në veriun e Kosovës. Patëm sot edhe një incident që u hoq pista e që mund të jetë një incident etnik, por gjithsesi sa rrezikon që të kemi përshkallëzim të situatës në veri të Kosovës. Praktikisht situata e sigurisë, më tani lumi i tipër në këtë rast në pjesën veriore siç po e quani, është relativisht e qetë, por ende është e brisht. Pra jemi në atë gjendjen e portokallit, ku është e qetë, është e brisht dhe vigjilenca duhet jetë gjithsesi maksimale ashtu siç ka qenë edhe më parë. Për pyetjen tuaj për rastin e mbrëmshëm me hudhjen asaj bombe në pjesën Matan Lumit Ibër, nuk ka asnjë indikacion të vetëm që mund të ceket se është ndonjë sulm baza etnie ose diçka tjetër. Ajo hudhet po shtërsisht sipas mënimit tim. Sipas indikacioneve të para, me siguri se është ndonjë çrim hesape të grupeve të ndryshme atje, si edhe në çdo vend Ballkanit ose në Kosovë ose në Shqipëri ose çdo kund tjetër, por që të ketë ndonjë indikacion etnik në asnjë mënyrë. Situata është e qetë, po ishin qytetarët të lëvizjet e tyre dhe kjo të regon qartazi se nuk ka asgjë problem etnik në këtë pjesë Matan Lumit Ibër. Sa ekziston rreziku i përshkallëzimit të situatës dhe të përsëritjes në rastet si ai 24 shtatorit? Neve na ka ndodhur 24 shtatori. 24 shtatori është ngjarja më e rëndë në aspektin e sigurisë që na ka ndodhur që nga mas lufta, sepse jemi sulmuar. Pra, jemi sulmuar nga një grup diverzant që ka qenë sulmi pastër terrorist nga ai grup. Dhe andaj 24 shtatori neve na ka jap një mësim shumë të madh dhe institucionet tona të sigurisë janë në vigjilin të plot për asaj dite, sepse asgjë më nuk do të jetë njësoj si kurse që ka qenë para 24 shtatorit. Pra, policia është e shtrirë në çdo cep të Republikës Kosovës dhe këtu edhe Matan Lumit Ibër në katër komunat kemi policinë e Kosovës që është një lajm shumë i mirë për ne. Kemi një marrëdhënie të shkëlqyer me reagusin e tretë që quhet KFOR dhe me reagusin e dytë që quhet EULEX dhe gjitha këtu janë bashkëveprim me njëra tjetrën, por edhe kemi një aleancë perfekte me shtetit e NATO-s, Bashkimi Evropian, sepse jem projekt amerikan dhe bashkëpunimi është i shkëlqyeshëm dhe kështu edhe duhet të vazhdoj. Pra, vigjilencë, sepse tek e fundit, Republika e Kosovës ka kapacitete vetëm mbrojtëse. Republika e Kosovës në histori nuk e ka sulmuar askënd, nuk e sulmon dhe nuk da të sulmoni asë në ardhëmëri, asë në të ardhëmën, do më thonë. Kështu që vigjilencë, vigjilencë dhe vetëm vigjilencë. Ka pasur liderët shtetëror, kanë tërhequr vërejtjen se ende në kufi me Kosovën, ka grupe paramilitare që stërviten dhe synojnë destabilizimin e Kosovës. Çfarë sinjale janë këto? Ato grupe që ju po informeni kanë qenë edhe më përpara, por janë, domethënë, edhe tash. Ato grupe definitivisht se paraqesin rrezik për sigurinë tonë kombëtare dhe për sigurinë publike. Çka është kryesori ato grupe janë jashtë Republikës së Kosovës, sepse të gjithë ata ose pothuajse të gjithë ata e kanë lëshuar Republikën e Kosovës dhe nëse vijnë arrestohen. Dhe prapë nëse vijnë ata që i përkrojnë ata njerëz, edhe ata arrestohen. Pra vigjilenca është e papar deri më sot, policia po e punon në mënyrë të shkëlqyeshme punën e saj. Ata kanë qenë aty, janë përmes se 40 shtabe të tyre rreth kufinit Kosovës, tek e fundit e kanë edhe qendrën humanitare Kinston, po ato shërbejnë për këtë diçka tjetër për shërbimet ruse, pra ata do të tentojnë në 24 orë 7 ditë javës që ta destabilizojnë Republikën e Kosovës, sepse propaganda e tyre nuk ka pasur ndalur që nga vitin 1999 dhe sot nuk do të ketë ndalur asë në ardhëmëni, por ajo që ka duhet të bëjë Republika e Kosovës është me të pavërtetën, duhet të balafaqosh me të vërtetën. Ne gjithmonë duhet të reagojmë, ashtu si reagojnë ata me propagandë, ne duhet të reagojmë me të vërtetën. Por, qka është me kryesoria, ata nuk janë Republikën e Kosovës. Dhe nëse vijen, do të kenë reagim ashtu si që kanë pasur
edhe me 24 shtator. Si e keni pa rolin e këforit, i cili është letemi trupa që detyrohet të kujdeset për kufirin, për brezin kufitar me Serbinë? Republika e Kosovës nuk është NATO, por në Republika e Kosovës ka fat, sepse NATO është në Kosovë, me një mision të saj që quhet KFOR. KFOR në kohët e fundit, në këto 3-4 muajt e fundit, po i shton kapacitetet e saja, pra kemi këforin britanez atje, kemi këforin amerikan dhe të gjitha kombe tjera që janë miqtë Kosovës, dhe kjo është një sinjal i mirë për ne, që do të thotë se këtu po mbrohet sovraniteti Republikës i Kosovës, është sinjal i qartë i këforit se nuk do të lejoj eskalime këtu, është sinjal i qartë i NATO-s se nuk do të lejoj Rusin që të shtije durët e veta në Republikën e Kosovës në asnjë mënyrë, në asnjë rast, as në kohë dhe as në hapësirë.